Të nderuar televizionistë, mirëdita, mirë se vini në edicionin informativ të orës 15 në ABC. Ne fillojmë me lajmet. Gjykata e Shkodrës ka liruar anëtarët e grupit Bajri. Pavarësisht se ndaj tyre rëndonin akuzat të rënda, prokuroria i ka liruar nga këto akuza duke shpallur mos kompetencë. Gjykata e Shkodrës vendosi që anëtarët e grupit Bajri e kanë vuajtur dënimin në paraburgim. Të arrestuar me shumbuj në 22 shtator të 2018-ës, antarët e grupit Bajri janë liruar. Pamjet e operacionit të koduar OAS u shpërndan atëherë nga policia që reklamon të punën e saj. Finalizim me sukses të një jetimi disa mujor. Natyrisht, pjesë e këti suksesi ishte edhe prokuroria e krimeve të rënda. Kam finalizuar operacionin e koduar OAS në kuadrë të operacionit Forca e Ligjit si pjesë e grupit kriminal Bajri në aktivitet të shtuar kriminal në Shkodër. Por tashmë, të gjitha ta që u shfaqe në pranga fituan lirin. Ish prokuroria e krimeve të rënda ngriti për ta akuzat si gjobvënje apo shtrëngim mantë të kanosjes për dhënje pasurie në kuadër të grupit të strukturuar kriminal, armbajtje paleje, ndërtime të palishme apo paracaktime të rezultateve sportive. Pas më shumë se një viti, më saktësisht, më 7 shkurt të 2020-s, gjykata e posaçme vendosi të rrëzonte akuzat e rënda dhe shpalli moskompetencën. Dosja u dërgua për hetime në prokurorinë e Shkodrës, që nga ky moment, 9 antarët e grupit Bajri u hetuan vetëm për armbajtje paleje. Të mërkurën, gjykata e Shkodrës ka dhënë vendimin. Sipas vendimit të dhënë nga togat e zeza, antarët e grupit Bajri e kanë shlyer dënimin me kohën që kanë qëndruar në paraburgim. Në qeli kanë mbetur vetëm Safet Bajri dhe Ilir Rustemi. Bajri po vuan dënimin me 9 vite burg të dhënë nga autoritetet belge për veprën penale shfrytëzim prostitucioni. E njëjta akuzë rëndon edhe mbi Ilir Rustemin, ai kërkohet nga drejtësia italiane pasi është i dënuar me 5 vite 6 muaj burg, nga të cilat i ka mbetur pashtyer vetëm 2 vite. Për kreun e grupit Behar Bajri vazhdojnë hetimet nga organi akuzës në qytetin Verior. Ai akuzohet për vrasjen e të fejuarës së tij, Fabiola Bajri, në 20 qershor të 2002-shit. Ai është lënë i lirë nën masën detyrim paraqitje derisa të mbyllen hetimet. Grupi Bajri ishte cilësuar nga ish prokuroria e krimeve të rënda si një nga grupet kriminale më të rrezikshme që vepronte në Shkodër. Policia e Shkodrës shpall në kërkim 4 persona për sulmin me armë ndaj lokalit të vëllezërve Pietri. Dyshohet se krimi ka ndodhur për hakmarrje pasi njëri prej autorëve ju ishte bllokuar automjeti. Një hakmarrje për shkak të detyrës. Të Albert Pietrit, si efektiv i shqiponjave në Shkodër, duket se është arsyeja e sulmit me armë të lokalit dhe makinës së tij mbrëmjen e së martës. Pas deklaratave të efektivit, policia e Shkodrës shpalli në kërkim 4 persona. 3 nga autorët e dyshuar janë pjesëtarë të fisit Planaj, Bardoku, Orlando dhe Rivaldo. Në kërkim u shpall dhe miku i tyre, Mirsad Shpellza. Dyshohet se njërit prej tyre, efektivi ka bllokuar mjetin pasi ai nuk i është përgjigjur urdhrit për të ndaluar. Siç duket nga pamjet, drejt lokalit të shqelluar me breshëri Kalashnikovi. Më pas autorët kanë qelluar dhe tek mjeti efektivit të shqiponjave, që ndodhej në oborin e banesës së tij. Fatmirësisht nga të shtënat nuk pati të lënduar, pasi lokali në atë orë ka qenë mbyllur. Ky lokal administrohej nga dy vëllezrit, efektivit Nikola që punon si policërendi në Shkodër dhe Vlash Pietri ish administratori njësisë Rethina, i cili jep më tepër detaje për ngjarjen. Lokali ka pas një orë që ka keni mbyllur. Ersina ka bëu punën vetë, na kanë tonë në shtëpinë tonë. Kena një gjuhë krismët, kur këna dalë, para prakish këna dalë e pa lokalin, ishe i dëmtum. Kanë hapë portën edhe kanë godit edhe makinën. Nuk i di se këna bo kuj me bërgjë dhe në këna pa punën tonë tanë si familje, këna punu me djerës balit, e këtë jetoj me djerës në balit. Goditja edhe kërcimi ka kënë për shkak të detyrës, vlajtë që është në Shqiponia. Këtë di se ka pas probleme madhore, pëse mund këtë nali makinë për kontrol letër. Kuvendi i Shqipërisë i ka dhënë besimin Evgjeni Basharit, e cila do të jetë në krye të ILDKP-is për 7 vitet e ardhshme. Ashtu siç edhe kishin paralajmëruar, deputetët e majorancës mbështetën me vot kandidaturën e Basharit, e cila mori 100 vota përballë kandidaturës së Helena Papës.
Aktualisht Basha mbante, më fali Bashari, mbante detyrën e sekretarit të përgjithshëm në ILDKPI, institucioni i cili deri më sot drejtohej nga Shkëlqim Ganaj. Kjo ishte edhe seanca e fundit për këtë sesion parlamentar. Deputetët e kuvendit do të rikthehen në kuvend më 18 janar në një vit i cili përkon edhe me zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u takua me të rinjt e kthyer nga jashtë vendit, ai ripërsëriti bindjen e tij se kryeministri aktual Rama nuk do të qëndrojë në detyrë më shumë se sa 2 mandate. Dhe ju për pjesëmarrjen takim. Në javën që ja ka dedikuar të rinjve, Lulzim Basha po prezanton projektin e tij politik për qeverisën e nesërme me studentë të kthyer nga jashtë. Basha foli për një mundësi reale për angazhimin e tyre në fushat për të cilat kanë studiuar, përmes zhvillimit të ekonomisë dhe investimeve të huaja. Si do t'i hapet rruga brezit të ri, në qoftë se sistemi manipulohet dhe sundimtari ndërton mekanizma tila që të shkatroj çdo mundësi për rotacion, për ndryshim të vërtet. E kjo është një arsye më shumë për gjithë për të bashkuar dhe për cilë ndryshimin. Pa ndryshim, nuk ka progres. Nuk ka hequr dorë nga propozimi për kufizim të mandatit të kryeministrit. Ka dështuar 8 vite dhe kërkon, ka kurajo, ka guximin të flasë për 4 vite të tjera. Jo vetëm kaq, por ne duhet ta bëjmë rregull, të paktën për të ardhmen afat mesme, që asnjë të mos ketë më të drejtën të kërkoj një mandat të tretë, sepse 2 mandate janë më së mjaftueshëm për të realizuar vizionin, për të realizuar programin. Qeverisi kujton se ka dështuar me digitalizimin në shkolla. Një shkallë jashtëzakonisht e ulët e depërtimit teknologjisë në gjithë sistemin arsimor. Besoj se në Ballkan nuk ka vend me depërtim më të ulët të pranisë tabletave, të digitalizimit, që nga sistemi parauniversitar, sistemi universitar e kudo tjetër. Dhe ne ndjem edhe më shumë tani në kohën e pandemisë. Kreu i opozitës është duke zhvilluar takime të vazhdueshme me të rinjt, duke kërkuar angazhimin e tyre në politikën aktive. Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu ka organizuar një mëngjes për kujtimor në nderim të ish deputetit socialist Marco Bello, të pranishëm në këtë ceremoni për të nderuar Marco Bello, i cili humbi jetën në betejën e tij me Covid, ishin deputet dhe ish deputet të Kuvendit të Shqipërisë, familjar dhe miq e koleg të tij. Deputet dhe ish deputetët të dyja krahëve politike u bën bashkë në një mëngjes për kujtimor. Për ish-ministrin dhe ish-deputetin Marco Bello, që ndroi jetë në moshën 59 vjeçare, pasi humbi betejën me Covidin. Në mëngjesin për kujtimor që u organizua nga kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu, ishin familjar dhe miq të tij. Përpiqemi t'i japim njëri tjetrit atë që na jepte Marko çdo herë që takoheshim me të, atë shakan e bukur të Markos, atë dlirësinë e Markos dhe njerëzillikun që kishte Marko në marrëdhëniet me ne. Miq pjesëmarrës vlerësuan Marco Bellon si një politikan serioz dhe njerëzor, i cili diti të ndërtoi ura komunikimi ndërmjet pozitës dhe opozitës për integrimin evropian të Shqipërisë, si ministër integrimit evropian. Njëri që kishte aftësinë të dramatizonte gjërat njësoj kur ishte adoleshent edhe kur ishte burr i pjekur, pra kjo është një cilësi e rrallë. Edhe kur kisha diferenca me Marcon. A ishte njëri ju që krijon të një atmosferë me një batut, me një detaj, i cili na kujtonte, edhe kur heronin, se jemi njerëz, pasta jemi produktet të politikës. Marco Bello nda nga jeta më 40-or në moshën 59 vjeçare. A i ishte ish deputeti Partisë Socialiste, si dhe kam bajtur postin e Ministrit për Integrimin Europian dhe Ministrë Shteti për Koordinimin Qeveritar. Marco Bello ka shërbyr edhe si ambasadori Shqipërisë në Rumani dhe më pas zëvëndës Ministër i Mbrojtjes. Kisha katolike është detyruar që të ndryshoj orën e meshës së krishtlindjeve. Të gjithë besimtarët katolik do të mundet që të marrin pjesë në mesh në orën 18 të datës 24 dhjetor. Im zot George Frendo ka deklaruar se nuk ka patur asnjë kontakt me komitetin e ekspertëve për sa i përket ndryshimit të orës policore natën e krishtlindjeve. Pandemia ka ndryshuar këtë vit edhe traditën e meshës së katolikëve. Ndonse të fyer nga vendimi i Komitetit Teknik që ushtyu orën e lutjes për lindjen e Krishtit,
Besimtarët nuk do të presin mesnatën e 24 dhjetorit, por do të mbliden në orën 18. Ok, nuk lexojmë ne u gjillin se ka lindur Jezusin në mesnat, por ka lindur natën. Ora 6, sigurisht nuk është natë. Me gjithate, ok, të shti, kemi njoftuar të gjithë besimtarët tanë që për shkak të këtyre udhëzimeve, mesha e Krishtit ngjesh do të bëhet në orën 6 ose në orën 6 të gjysmës, varet çdo dio që është të vendosë. Ministria e Shëndetësisë nuk i ktheu asnjë përgjigje Kishës Katolike për një zgjidhje të mundshme për meshën, sikurse deklaroi Rakacolli në studion e ABC. Im Zot George Frendo tha se nuk ka pasur asnjë komunikim me institucionin shëndetësor. Jo, kam lexuar, po përgjigjen nga ana e ministrisë, po. Por nuk kam pasur asnjë lidhje direkte as para as pas deklaratës së tyre. Në mesazhin e tij drejtuar besimtarve, George Frendo u fokusua tek tragjedia e tërmetit. Si çdo hoshnje, ai nuk flet, vetëm qan. Qan edhe sot. Jezusi po qan për viktimat e tërmetit që ende janë në qadra. Po qanë gjithashtu kur sheh se disa qiradhenes pas skrupull kanë përfituar nga tragedia e tërmetit për të rritur çmimet e qiras. Në lutjet e tij për vitin 2021 nuk munguan as thirrjet për politikën në vend. Unë uroj se pari që viti 2021 të jetë për shqiptarët, por edhe për mbar botën, një vit më të mirë se sa viti që është duke mbaruar. Uroj që këto zgjedhjet të kalojnë në paqe dhe shpresoj se këta 4 muaj para zgjedhjeve të jenë rast që politikanët tanë të respektojnë. Të respektojnë më shumë popullin tonë dhe të reflektojnë për të krijuar një Shqipëri më paqësore. U hodhën laç themelet për ndërtimin e 522 banesave për familjet e dëmtuara nga tërmeti. Këto ndërtesa po ndërtohen me ndim nga Turqia. Në ceremoninë e fillimit të hedhjes themeleve u transmetua edhe një video mesazh nga presidenti Erdogan, i cili shprehej se këto shtëpi po ndërtohen për vëllezrit shqiptar. Me prezantim turk, tingu e flamuj të këti vendi, u hodhën themelet e rindërtimit të banesave në një lagje të Laçit. Një nga dy zonat e banesave që do të ndërtohen në Laç, do të financohet e gjitha nga shteti turk. Değerli misafirler, një premtim i dhënë që në nëntorin e vitit të kaluar nga presidenti Erdogan. Projekti do të kushtojë 42 milion euro, do të ndërtohen 522 banesa, 37 njësi tregtare, si dhe do investohet në infrastrukturë. Sot jemi këtu për të dëshmuar solidaritetin e jashtëzakonshëm që Republika e Turqisë dhe presidenti Erdogan kanë shprehur hyjë në momentet e para pas fatkeqësisë madhe të 26 nëntorit të shkuar. Kur Turqia u godit nga një tërmet i fuqishëm në gusht të këtij viti, shumë menduan se do të linte pa ndërtuar Laçin, siç kishte premtuar. Mos e kishte më vëmendjen te ky projekt. Kjo u kujtua nga kryeministri Rama, që nuk mund ta anashkalonte dhe një shprehje të një shtetari turk. Siç thot Mehmet Ataturku, Kemal Ataturku, i cili shprehet se bota është një organizëm, pjesët e cilit janë të gjitha kombet. Dhe të gjitha kombet, duke qenë pjesë e një organizëm, duhet të ndërveproj me njëri tjetrin, pikërisht kur ky organizëm ka nevojë. Në ceremoni nuk mungoj presidenti turk,
Recep Tayyip Erdogan, i cili dha një mesazh për popullin shqiptar. Ne shohim gëzimin e popullit shqiptar si gëzimin ton dhe pikëllimin e tij si pikëllimin e ton. Edhe pse videokonferencë, kjo nuk e pengoi kryeministrin Rama të bëj batut me mikun siç e cilson ai Erdoganin. Tana ka dhënë fjalën në gusht. Unë shpresoj të jetë gushti i 2021-shit, mos jetë i 2022-shit. Shpresoj. Bunar sozi bize Augustos. Emigrantët shqiptarë kanë zgjedhur të festojnë pranë familjeve të tyre në Shqipëri, pavarësisht kufizimeve që ka vendosur qeveria shqiptare për shkak të pandemisë. Ditët e fundit në aeroportin e Rinasit ka patur fluks të qytetarëve që kthehen pranë familjeve të tyre, ndërkohë që kujtojmë që prej 22 dhjetorit qeveria shqiptare ka vendosur ndalimin e fluturimeve me Britaninë e Madhe. Covid nuk ka trembur emigrantët që kanë vendosur të kthehen në Shqipëri për festa. Në aeroportin e Rinasit ditët e fundit ka fluks të qytetarëve që kthehen për festat e Krishtlindjes dhe Vitit të Ri. Në ambientet e jashtme të aeroportit Nën Tereza ka një grumbullim të qytetarëve që presin kthimin e familjarëve të tyre. Në shumë raste nuk mungojnë edhe përqafimet pavarësisht të rrezikut të infektimit me COVID-19. Qytetarët që kanë vendosur të kthehen në Shqipëri shprehen se pavarësisht masave të marra apo kufizimeve, kanë zgjedhur që të festojnë pranë familjes. Ku jetoni ju? Në Gjermani. E patë të vështirë udhëtimin duke qenë se ka dhe kufizim? Jo, absolutisht. Krejt normal, si gjithë, si sa jetë. Sa ditë do qëndroni? Në 19 janar, maksimumi, 15. Në Austri. Do qëndroni shumë? E një javë se kishim paka shumë kishim frikë dhe duhet kthehemi në karantinë, kështu që. A sot probleme gjatë udhëtimit për shkak të kufizimeve? Jo, as pak. Biles kur zbritëm, kështu që zotit nuk ishte rand, jo si nga erdhe tjera. Ktu kishte kontrolle temperaturë? Përveç asaj gjës strucimit asgjë tjetër. Ku jetoni ju? Në Gjermani. A sot probleme gjatë udhëtimit? Jo, pa problem. Jo, asnjë lloj probleme. Erdhët në Shqipëri edhe pse ka kufizime dhe mund të futen. Erdhëm, shohim prindrit. Nuk mungojnë edhe ata qytetarë që kanë vendosur të festojnë tek të afërmit që jetojnë në vende të ndryshme të Bashkimit Evropian. Jo, po ikim në Itali. Ne po shkojmë për festa? Po festa ne aty kemi fëmijë, trim ke fëmijë. Po, kam familjen andaj, kam një javë që kam marrë, tani po shkoj te familja. Ndërkohë që prej 22 dhjetorit Shqipëria ka ndaluar të gjitha fluturimet. Por dhe nga Mbretëria e Bashkuar, aviacioni civil i ka kërkuar të gjithë pasagjerve që të kontaktojnë me kompanitë ajrore për të vendosur nëse do të kenë shtyrje të fluturimeve apo kompensim për biletën. Që prej datës 22 dhjetor deri në datën 6 janar të vitit 2021 nuk do të lejohet asnjë fluturim për në Britaninë e Madhe. Kjo për shkak të një mutacioni që është zbuluar në virusin COVID-19 në këtë vend. Pra të gjithë ata qytetarë të cilët kanë prerë bileta për këtë periudhë do të duhet që të lidhen me kompanitë ajrore për të marrë informacione të mëtejshme. Edhe pse në numër më të vogël se një vit më parë, fluks të emigrantëve që vinë në Shqipëri për festa ka pasur edhe në pikat kufitare apo në porte. 3.000 klandestin më shumë janë kapur nga policia gjatë të vitit krahasuar me 2019. ABC ka siguruar statistikat e policisë, ku rezulton se klandestinët preferojnë të kalojnë kufirin e gjelbër në bilisht Devollit për të hyrë në territorin e Shqipërisë. Shqipëria mbetet korridori i emigrantëve të paligjshëm që vijnë nga zonat e konfliktit për të shkuar drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Shpallja e pandemisë kufizoi lëvizjet e tyre nga prilli në qershor, por fill pas kësaj periudhe, ata zbarkuan masivisht. Në 10 muajt e parë të këtij viti janë ndaluar 11.709 klandestin, të cilët kanë tentuar të kalojnë nëpërmjet Shqipërisë si vend tranzit, duke udhëtuar drejt vendeve të BE-s. Numrin më të lartë të personave të ndaluar e ka muaj shtator. Si pas raportit të Ministrisë së Brendshme, këtë vit duke e krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, janë kapur 3.069 klandestin më shumë, pjesa më e madhe tyre vinë nga lindja e mesme, kryesisht nga Siria, Afganistani dhe Iraku. Largimi i tyre nga vendet e origjinës është për shkak të konflikteve të luftës, por edhe për varfërinë. Kapja e numrit të lartë të emigrantëve këtë vit është si rezultat edhe i bashkëpunimit që policia kufitare bëri me Frontex. Ata zgjedhin kryesisht brezin e gjelbërt,
pranë pikës kufitare të kapshticës, sa po kape në kufi, një pjesë e tyre kërkojnë azil, pas disa javë shëndrimi, përdorin malin e zi apo Kosovën për të larguar sërish në rrugë ilegale. Shpeshher ata janë kthyer në shqetësim për qytetarët. Ata kanë qenë autor të disa vjedhjeve, kryesisht të banesave, dyqaneve apo dhe në tregjet e frutaperimeve. Nuk kanë munguar rastet kur këto krime kryheshin në nënkërcënimin e thikës.